shifër është më e larta prej kur ka nisur trendi rritjes së çmimit të naftës. Pavarësisht se ka stabilizim të bursës në tregjet ndërkombëtare, në Kosovë çdo ditë ka ndryshime të çmimit të derivateve. Aktualisht çmimi i naftës e i benzinës në Kosovë nuk po dalon shumë nga çmimi aktual në Gjermani. E pikërisht ky po del të jetë edhe arsyetimi i shoqatës së naftëtarëve të Kosovës, të cilët po thonë se çmimet në Kosovë nuk po dalojnë shumë nga ato të tregjeve ndërkombëtare. Në lidhje me këtë, gjatë ditës kanë reaguar Ministria e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë, të cilët thanë se po punojnë në një vendim të ri që rregullon çmimet e naftës dhe mbron konsumatorin sipas ligjit. Ligji i ri i naftës parashet që qeveria të nxjerr akt në ligjor për rregullimin e çmimeve të naftës dhe masat të tjera mbrojtëse. Mint ka përgatitur tashmë draftin dhe po zhvillon konsultimet në mënyrë intenzive me hisedar, në mënyrë që sa më parë ta procedoj për miratim në qeveri, vendimmarrja pritet të ndodhë shpejt. Por një gjë e tillë po i duket larg partisë opozitare Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës. Në një konferencë për media, ky subjekt politik ka kërkuar nga qeveria heqjen për një periudhë kohore të akcizës për naftën. Ekonomia e Kosovës është para kolapsit. Për të ruajtur vullnetin, zinxhirin ekonomik, na duhen masa urgjente. Masat urgjente duhet të përfshin së pakti dy segmente. E para, përkrahja në përmjet politikave fiskale dhe tatimore. E dyta, në përkrahje qoftë direkte apo indirekte për të ruajtur zinxhirin ekonomik dhe të sigurohet furnizimi apo kontratat për produkte bazike. Çmimi i naftës ka filluar të rritet pas fillimit të agresionit rus ndaj Ukrainës. Para këtij konflikti, mesatarisht çmimi për 1 litër naftë ka lëvizur nga 1.20 deri në 1.30 euro.